Situata aktuale gjeopolitike dhe ekonomike, veçanërisht me rritjen e tarifave doganore të vendosura nga Donald Trump, është fillimi i një marshimi drejt pavarësisë për Europën, deklaroi Christine Lagarde, presidente e Bankës Qendrore Evropiane. Unë besoj se ky është një moment kur ne duhet të vendosim së bashku për të marrë kontrollin e fatit tonë. Jemi në një moment ekzistencial për Europën, shtoi Christine Lagarde, duke bërë thirrje për të filluar së bashku këtë marshim drejt pavarësisë në drejtim të mbrojtjes, pavarësisë energjetike, financiare dhe digjitale. Në këtë kontekst, veçanërisht të pasigurt, inflacioni është një betejë e përditshme, theksoi presidenti e BCE-s. Me një parashikim për 2.3% në Europë këtë vit, ne jemi pranë objektivit, por duhet të qëndrojmë aty. Prioriteti ynë absolut është të ruajmë stabilitetin e çmimeve, përsëriti ajo. Ne të gjithë jemi të vendosur për të arritur këtë objektiv prej 2%. Për të arritur këtë, disa duan të galopojnë, të ecin shumë shpejt. Për fat të keq jemi të rrethuar nga pasiguria, theksoi ajo. Lagarde citon në veçanti vendimet e Donald Trump për tarifat. Fillimi i një lufte tregtare do të çonte në një rënje të ekonomisë europiane me 0.3% dhe me minus 0.5% nëse Europa zbaton një politikë reciprociteti. Çdo luftë tregtare krijon humbës, askush nuk fiton, shtoi ajo. Në këtë kontekst, presidenti i Bankës Qendrore Evropiane bëri thirrje për një rishikim të mënyrës se si investojnë kursimet e europianëve. Sot europianët kursejnë shumë më shumë se amerikanët. Këto kursime investohen kryesisht në llogaritë e depozitave, të cilët nuk fitojnë shumë, dhe këto para investohen kryesisht në bonot të thesarit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra kursimet tona europiane financojnë ekonominë amerikane, thot Christine Lagarde. Ndoshta ne duhet të diskutojmë financimin që është i nevojshëm në Europë dhe mënyrën se si mund të organizojmë atë. Sa i përket investimeve në politikat e riarmatimit, ajo shpreh se siguria nuk është kurrë e rrezikshme, por është e detyrueshme. Produktet e kursimeve duhet të dizajnohen për të financuar shpenzimet e mbrojtjes, kërkon ajo, duke bërë thirrje gjithashtu për thjeshtim të qarkullimit të parave në Europë.